Pasyre e shtypit e kësaj të hënë të datës 5 prill 2021 do të filloj me gazetën shqiptare. Titulli kryesor i gazetës shqiptare për sot është abuzime me ndërtimin, Lulzim Basha, hetime për fondet e tërmetit të vitit 2019. Kryetari i Partisë Demokratike do të dëmshpërblejnë banorët e Unazës së Re dhe bizneset e shëmbura. Humbja e gjyqit me Begetin, Lulzim Basha, para do u amarin pushtetarve, Petrit Vasili do të heqin moratoriumin e gjuetis, Shqipëris i duhet ligj europian. Janë shkrime për zhvillimet e opozites në faqen 2 dhe 3 të gazetës shqiptare. Programi i PD-s është shkatrues, Edi Rama, zero taksa për biznesin e vogël deri në vitin 2029. Taksa e shesht ndimon të pasurit. Kryeministri, nëse opozita vjen në pushtet, harrojeni procesin e vaksinimit dhe rindërtimit. Shkrimin e Valentina Madanit në faqen 2 të gazetës shqiptare. Opinionet e ditës sotme në këtë të përditshme, fillimisht nga Andi Bushati në faqen 20, një vaksin për kinezerit e Ramës. Në faqen 21, nga Skënder Minxhozi, mitingjet e Covidit si simptom e mungesës së frymës. Ne do të ecim më tej me titujt kryesor të gazetës shqiptare. Më tej, për plasja në takim, qytetari i Përvishet Blendi Klosit në 8 vjet nuk keni bërë asgjë, si jeni për këtë punë në faqen 4. Prishtinë, Vjosa Osmani, zgjidhet presidente e Kosovës, Shtetet e Bashkuara, Partneritet për Paqe dhe Stabilitet në faqen 21. Krimi në Shkodër, ekzekutohet në makinë si për Marsi Bardok Planaj, gjykata kishte sekuestruar 10 kaçin në faqen 8. Sot do të keni si çdo të hënë edhe suplementin shëndetësor Life Pages, Rezart Gjani, gurët në veshka dhe infekcionet e aparatit urinar. Mjeku urolog, çfar duhet të bëni në rastet e dhimbjeve të forta. Po ashtu në këtë suplemente, një uni me kategoritë e riskuara nga kjo patologji. Do të ecim tani me titujt kryesor të gazetës Panorama. Titulli madh i kësaj të përditshme është pas indeksimit, pensione si ndryshon kompensimi për dritat në faqen 13. Ulet mosha, këtë javë nisë vaksinimi për ata mbi 60 vjeç, çfar parashikon plani për 327.000 persona në faqen 8 dhe 9. Çfar ndodh me procesin e vaksinimit, si do të vazhdojë ndarja e dozave për moshat e reja? Do zgjedhim numra dhe jo emra kandidatësh. Kolegji zgjedhor vendos pro Partisë Socialiste, ja si do t'jetë fleta e re e votimit. Nga ndërhyrje e kompanisë prodhuese tek përbardhja në seancës, si u vendos për fletën e votimit, për listat e hapura do të votojmë me numra. Zgjedhjet Edi Rama premton se do të largohet nëse humbet Basha fushat me të rinjt në Durrës. Janë shkrime që të lexoni nga faqja 2 deri në faqen 7, në foto është pikërisht seanca e djeshme kolegjit zgjedhor gjyqësor. Reagon Rama dhe Meta. Vjosa Osmani zgjidhet në raundin e tretë, presidente e Kosovës së shmanget kriza në faqen 21. Dje në mbrëmje, atentati mafioz vritet Bardhok Plani, kumbari i Shkodrës në faqen 10. Opinionet e ditës sotme në këtë të përditshme, fillimisht nga Belina Budini, misioni Bashës, thirrja e arsyes në faqen 19. Nga Eduard Alimi në faqen 18, vendimi i Beketit dhe pasojat e tij juridike për Shqipërinë. Ndërsa në faqen 19 nga Enriketa Papa, provimi i shtetit dhe profesioni i rregulluar i mësuesit në histori sot. Gazeta Koha Jonë çelet me titullin e madh, votime për numra, jo votim për emra. Kjo që bëri Edi Rama i kthen emrat e kandidatëve në numra si letra Bixhozi, ndërkohë që votuesit duhet të kishin emrat e kandidatëve për të ditur saktësisht se kujt do t'i japin votën. Rilindja luajti aktin e fundit të pislëkut. Kolegji zgjedhor ka pranuar dje në mbrëmje kërkesën e Partisë Socialiste për të hequr nga fleta e votimit emrat e kandidatëve për deputet. Në këtë mënyrë, fleta e votimit për zgjedhjet e 25 prillit do të jenë vetëm logot e partive politike dhe numrat që u korespondojnë kandidatëve, por jo emrat e njerëzve që qytetarët duan të zgjedhin. Për më shumë në faqen 3 të gazetës Koha Jonë.
Elona Guri, ndryshimi i madh po vjen, 25 prilli do tjetë fitoria e Rinis në faqen 2. Luzim Basha kërkon votën e socialistëve të zhgënjur, nuk do të ndaj më Shqiprinë të majtë dhe të djathë në faqen 4. Fushata, Damian Gjiknuri në Vlorë, rimbursimi të VSH-s është një histori suksesi si pas ti në faqen 7. Kandidati LSI-s në Tiranë, Demiraj, e gjithë Shqipria ka vendosur të votojë ndryshimin e 25 prill në faqen 4. Takimet në Tiranë, Rion Veljej prezenton kandidatin Plaren Drenca Nastir, do ndërtojmë tre shkolla të reja në faqen 7. Fushata në Vlorë, Luan Rama, 25 prilli, është dita e gjykimit dhe e ndëshkimit popullor të qeverisë shërbetore e oligarkëve në faqen 4. Kreu i LSI-së në Dibër, Hajri Laçi, ania e Edi Ramës, drejt mbytjes, fitore spektakolare me 25 prill, e intervistoja të Redion Shtylla në faqen 6. Ardit Qela, do të bëjmë Kuçovën zonet lirë ekonomike në faqen po 6. Kandidati i LSI-së në Korçë, Bruna Paskali, programi i LSI-së mbështetje për gruan dhe familje në faqen 6. Kandidati LSI-s në Durrës, Enon Karapici, sfida e LSI-s është kapërcimi i thellë, kapërcimi krizës thellë ekonomike dhe sociale në faqen 2. Votimi në Kuvend, Vjosa Osmani zgjidhet presidente e Kosovës në faqen 4. Historiku, shkrimet më të mira në 30 vjet të gazetës Kojon. Botuar në 24 korik 1999, intervista Remzi Lanit me shkrimtarin e madh Ismail Kadare, politikan të papërgjeshëm për e bëjnë Shqiprin turpin e Europës. Ne do vijojmë tani me titujt kryesor të gazetës Mapo. Titulli madh, vendos kolegji, fleta e votimit me numra, jo më emra kandidatësh. Kolegji zgjedhor ka pranuar kërkesën e Partisë Socialiste që fleta e votimit përmbaj vetëm numrat dhe jo emrat e kandidatëve. Vendimi ka lënë zhgënjur opozitën që e cilëson një lëvizje të Edi Ramës heqjen e emrave, pasi ka turp nga kandidatët që e përfaqësojnë në çdo qark. Ndërkohë është pranuar dhe kërkesa e PD-s për ndryshimin e siglës së bindjes demokratike, e cila është e ngjashme me atë të partisë më të madhe të opozitës. Për më shumë në faqen 3 të gazetës Mapo në foto kolegji zgjedhor. Në krye të kësaj gazete, krimet e komunizmit, dosje, dëshmia e një oficeri, kam vrar dhe torturuar në faqen 14. Debati gratë në lista, fasat apo fuqi në faqen 4 dhe 5 nga Blerina Gjoka të gazetes Mapo. Rindërtimi, Basha në Durrës, korupcioni i qeverisë, po ndëshkon qytetarët në faqen 12. Shohim shkrimet të tjera të gazetës Mapo, krimi trondit Veriun, ekzekutohet kumbari i Shkodrës Bardhok Planaj nga Margen Qela në faqen 13. Vjosa Osmani zgjidhet presidente e Kosovës, përmbyllet procesi Një ditë si kjo, gëzojmë shumë për shembullin që po jep Republika jonë në përfaqësimin e gruas në nivel institucional, qoftë në presidencë apo kuvend, në faqen 2. Sot do të keni dhe suplementin e SHN-s Mapo Arsim nga faqja 9 dhe faqen 11, Arsimi Publik 1850, fjalimi i Hygojit në asamblenë legislative mbi projekt ligjin e arsimit nga Orange Babya. Redaksionalia për sot e gazetës Mapo firmoset nga gazetari Armand Maho në faqen 7 dhe titullohet Edi Rama një bullist në ditën e Pashkëve. Po në faqen 7 nga Ardit Gjinali do të lexoni ndryshimi është mundësia që sjell liria. Ndërsa nga profesor Artan Fuga në faqen 6 flet votimi apo letër ambalazhi për peshkë. Nuk mungon as sot rubrika ngërç e Bujar Kapexhiut me digjiturën duar politikanësh kleptokrat. Ne do ecim më tej me titujt kryesor të gazetës Telegraf. Titulli i madh i kësaj përditshme për sot është fasadizimi i Tiranës dhe kanabizimi i Shqipërisë. Raporti i Institutit Ndërkombëtar
për studime në lindjen e mesme dhe Ballkan me qendër në Lubjan, analizon situatën e zgjedhjeve në 2021 në Shqipëri. Historiku i zgjedhjeve nga 91, përballja më 25 prill në 12 qarqet, përgjimet e mediave të huaja, hashashizimi, bandat kriminale, autoritarizmi, zhbllokimi i gjykatës kushtetuese dhe të lartë, mashtrimi i perëndimit dhe projektet e Bashkimit Evropian për Shqipërinë. Të gjitha këto në faqen 10 dhe 11 të gazetës Telegraf. Flet presidenti i Republikës Ilir Meta, uron presidenten e sapo zgjedhur të Kosovës Vjosa Osmani, garante e unitetit frymës e konsensusit, ka thënë kreu i shtetit, faqen 3. Kryebashkiaku Erjon Veliaj së bashku në shtabin elektoral të rilindjes do të realizojmë suksesin e madh për Tiranën dhe Shqipërinë në faqen 5. Frank Shkreli ish drejtor i Zërit Amerikës, zoti kryeministër, të gabosh është njerëzore, të kërkosh ndjesë shtynore, NATO dhe viktimat e komunizmit, faqen 6 dhe 7. Intervista flet profesor doktor Elmas Sherifi. Kjo është një qeveri e shtetit partiak, armike e shtetit social dhe drejtës, raporti i Departamentit Amerikan të shtetit pasuronte me vërtetësi kapjen institucioneve nga partia në pushtet. Për më shumë në faqen 4. Fletë Sefer Pasha të pathënat për filmin e Churchistopullit. Dosje, si u realizua filmi Liria Vdekje në Gjirokastër dhe angazhimi i ushtrisë me forca ushtarake. Përplasje oficerit kufit me Timo Flokun për flokë të gjata dhe tentativa për ta qethur. Në faqen 18 dhe 19, në foto disa sekuencat të filmit, por edhe Sefer Pasha. Nga politika e ditës, Arben Malaj, Shqipëria të qeveriset me zemër, jo arogancë. Sondazhin e Elbasanën, nxjerrin LSI-n forcë parë politike. Ambasadori britanik në Tiranë, garanci për votën e lirë. Janë shkrimi në faqen 2, 5 dhe 8. Në rubrikën sociale dhe ekonomi, doktorina Zhupa, mësuesit të kenë rroga dinjitoze 700 euro. Rreziku i pastrimit parave ndryshon në ligjin për noterinë, shtohet edhe një muaj vlefshmëria e kolaudimit të mjeteve. Janë shkrimi në faqen 5, 16 dhe 17. Fushata e demokratëve në Dibër, flasin Dibranë, Xhelal Mziu është djali ynë, simboli ndryshimit dhe i shpresës, është më afër problemeve dhe zgjidhjes së halleve tona në faqen 12. Opinionet e ditës sotme në gazetën Telegraf. Me çdo kusht duan të mos votojmë nga akademik Artan Fuga në faqen 7. Fushata e monologut nga Ergjys Allushi në të njëjtën faqe. Ndërsa në faqen 22, analiza nga Mojsi Dalipi, Teuta e Edi Martinit dhe Vaznia e Shkodrës. Ne tani do të ecim më tej me titujt e gazetës liberale, listat mbyllen sërish, është titulli i madh i kësaj gazete. Kolegji zgjedhor ka lënë në fuqi vendimin e kas për fletën e votimit në zgjedhjet e 25 prillit. Me anë të këtij vendimi, identifikimi i kandidatëve në fletën e votimit do të jetë me numra dhe jo me emër dhe mbiemër. Propozim ky i komisionarit shtetëror dhe Partisë Demokratike. Për më shumë në faqen 23 në foto një sekuencë nga votimet e dikushme. Vjosa Osmani zgjidhet presidente e Kosovës, fitoi raundin e tretë me 71 vota, shmangen zgjedhjet e reja në faqen 4. Drithjet e një gruaje të hekur, Liri Belishova, e rrëfyer nga Bashkim Shehu, suplement letrar i gazetës liberale Literatura. Edhe sot do të keni projektin Campaign Observer në faqen 7, beteja fundit dhe zgjedhjet e radhës nga Bjorn Kamberi dhe pse Rama po luan për dy skenar nga Shpend Gashi. Pasyra jonë shtypi do të vijoj tani me titujt e gazetës Fjala. Titulli i madh, cili prej tyre po gabon në fushatë, Rama Basha. Kur vetëm 3 javë në ndajnë nga zgjedhjet e përgjithshme parlamentare, dy liderët kryesorë, Edi Rama dhe Lulzim Basha, kanë zgjedhur strategji të ndryshme në fushat duke tentuar të tërheqin sa më shumë qytetarë. Po cili është më në favor dhe ato të ndikojnë ditët e mbetura në rezultatin e zgjedhjeve, flasin për gazetën Fjala analistët, Lorenz Vangjeli, Platon Nesturi dhe Leonard Karaj. Për më shumë në faqen 2, 3 dhe 4.
Shënimi ditës për sot firmoset nga Sebi Alla dhe titulohet luft edhe për modelin e fletës së votimit. Sot do të keni dhe suplementin shëndetin nga faqja 9 dhe faqja 11, këshilla për lidhjen me një person autik. Portret Kurt Cobain, misteri që mbuloi vetvrasjen e legjendës së Nirvana në faqen 13. Në krye të gazetës Fjala, analiz nga Flok Çupiç, më bëre more me Di Bushati, më bëre të tregoj ngjarjen e tmerrshme në faqen 5. Vjosa Osmani zgjidhet presidente e Kosovës me 71 vota në faqen 8. Media në fushatën elektorale, 10 turpe që i dim për nuk i themi nga Roland Qafoku, drejtori i gazetës Fjalan, me rubrikën Vera e Re në fuqinë e vjetër në faqen 6 dhe 7. Ne do ecim me titujt e gazetës Standard, skandali me fletën e votimit, marionetat e Edi Ramës heqin emrat, votim vetëm me numra në 25 prill, integritetin e zgjedhjeve e ruan vetëm populli shumicë. KQZ, KAS dhe kolegji të gjithë në një thes. Heqja emrave në fletën e votimit, goditje ndaj hapjes së pjeshme të listave, po ambasadorët do të reagojnë për sabotimin që po i bën PS dhe institucionet e kontrolluara për saj zgjedhjeve të 25 prillit, për më shumë në faqen 3. Kandidati e LSI-s në Tiranë, Riona Bigja, arma më e fortë e LSI-s, mbajtja e fjalës, programi ynë qiron ekonomin nga oligarkët, intervist në faqen 4. Po ashtu, sot do të keni dhe suplementin misteret, nga faqa 10 dhe në faqen 11, studimi në vitin 2600, njerëzit të pavdekshëm do të thojnë në kohë dhe do të ngjallin të vdekurit. Lufta kundër fesë, rëfimet e trabojinve për 67-ën e shtuna e pashkve në policinë e Milotit në faqen 14 dhe 15. Takimi në Beratë, Arben Malaj në krahët kandidatit për deputet të LSI-s, Shqipëria qeveriset me arrogancë në faqen 6. Fake news-i, si gënjeu Rama për vaksinën kineze dhe përgënjeshtrimi për lajmin nga New York Times në faqen 9. Të dëmtuar nga tërmeti, bashkë me banorët, t'i hapim rrugën një grupi ekspertësh dhe jo një grupi hajdutësh në faqen 7. Opinionet për sot, fillimisht nga profesor Artan Fuga, me çdo kush duan të mos votojmë në faqen 5, asnjë hap pas Edi Rama, para teje dhe cubave të tu nga Agron Gjek Markaj në faqen 3. Në kryet gazetës Standard, frika e pashpjegueshme e Edi Ramës nga debati publik me kundërshtarët politik. Është ky editoriali kryedaktorit gazetës Standard, Gëzim Saliu, në faqen 5. Nisma elektorale, rritja e pensioneve pas 8 vjetësh, 3 javë para zgjedhjeve, 390 lek shtes, një lëmosh e turpshme në faqen 12. Ne do të ecim tani me titujt e gazetës Tema. Titulli madh, rasti Beketi dhe afera 500 milion euro e Berishës me Metën. Hipokrizia e opozitës i ka kaluar në ekstaz pas një gjobe për Shqipërinë. Në faqen 4 dhe 5 në foto, kryetari shtetit dhe ish kryeministri. Lulzim Basha kërkon votat e vlonjadve për njeriu në familjes Berisha që ju ka rëmbyer 163.6 hektar tokë në faqen 3. A mund të rezikohet në zgjedhjet e 25 prillit, prodhimi fletëve të votimit kërkon 20 ditë kohë në faqen 5. Dëshmia e rallë ishte dërguarit Partisë Komuniste Jugoslave në Shqipëri, çfarë tha Tito kur Miladin Popovic në 43-shin propozoi bashkimin e Kosovës me Shqipërinë në faqen 10 dhe 11. Analiza rreziqet nga euforia e aeroporteve në Shqipëri në faqen 6 dhe 7. Historia e çuditshme, ata janë gjyshur por gjejnë në trumb familjar një vëlla të gjashtë në faqen 6. Po ashtu, rubrika satirike Antena brenda familjes, Bilushi Metës, këshilla për lulin pas miratimit të fletës së votimit. Editoriali për sot firmoset nga drejtori gazetës me robaze dhe titullohet më letë pazar me serbët dhe ajdutët se sa me shqiptarët në faqen 8. Nga Altin Ketro, përse Edi Rama
dhe jo i lëkunduri Lulzim Pasha në faqen 8 dhe 9. Eduard Zaloshnja u vaksinova pasi u binda statistikisht në faqen 9 dhe nga Alfred Peza një fushat elektorale jashtë vëmendjes së publikut në të njëjtën faqe. Shohim titujt e gazetës koeditore, titulli i madh, Presidentja Osmani. Me 71 vota, kuvendi i Kosovës të dielën në zgjodhi presidente Vjosa Osmani Sadriun. Vjosa Osmani të dielën është zgjedhur presidentje e vendit me mandat 5 vjeçare. U zgjodh ajo u zgjodh e para e vendit në raundin e tretë me 71 vota, ndërkohë që 11 vota ishin pavlefshme. Presidenti i saj u deshën në 2 seanca dhe 3 raunde. Seanca e parë e mbajtur shtunën, dështoi për mungesë kuorumi dhe kështu me radhë shpjegohet. Historia e djeshme në kuvendin e Kosovës, në foto është presidentja e Kosovës në momentin që është shpallur dhe zgjedhur e tillë. Në krye të gazetës koeditore, komunat dhe gastronomët kundështojnë masat që pritet të hynë në fuqit martën faqen 4. Bi 15.000 euro shpenzime për pije në kabinetin e ish ministrit Kuçi në faqen 5. Europa qendrore nuk i shpëton COVID-19 në faqen 6 dhe historit për emigrant nga Kosova dhe për gjakmarjen takohen në Danimark në faqen 11. Shohim tani titujt e gazetës Koha. 6 vite për një teatr, teatri dhe biblioteka e Tetovës kanë ngecur në fazën e dytë, për më shumë në faqen 5. Ikën të rinjtë të dibranët të më e moshuar presin azilin në faqen 7. Kur Viktor Hugo votoi kundër dënimit me vdekje në faqen 18. Vaksinat kineze të parat në botë në faqen 9. Editoriali për sot firmoset nga Fisnik Pasholli dhe titullohet një lajm i mirë në kohë të zymt në faqen 2. Presidenti me notë më të lartë rënje dhe besueshmërie tek qeveria në faqen 3. Korona rekord me vdekje, mjekimi nuk ka efekt në faqen po 3. Përpjeket dështuara kundër krimit në faqen 6 gazetës Koha, po ashtu sot do të keni koha për infraret në faqen 12 dhe në faqen 15. Shohim tani të përjafshmet letraro-kulturore, fillimisht me gazetën Nacionalë. Enver Hoxha nga profashist në komunist, ekstremist Mehmet Sheu, një serial killer. Për herë të parë, dalin dokumentat sekret komunistët shqiptarë në arkivat angleze. Dosje nga profesor doktor Luan Maltezi për më shumë në faqen 3 dhe 4. Editoriali për sot është pikërisht studimi doktor Elez Biberaj, drejtori drejtorisë e Euroazisë Zërit Amerikës, Amerika dhe Shqipëria, partner strategjik. Në kryet Gazetës Nacionale, flet nobelisti Mario Vargas Llosa, një mendim politik, një pasion i lindur në vitet e Thatcherit. Liberal nuk është fjalë e keqe, përgatiti Armin Tirana. Ferik Ferra ju tregoi si punova 50 vjet për librin me 120 sonete, po edhe mirë njohur flet për botimin e librit të ri. Bisedoj me të, Muj Buçpapaj në faqen 17. Nën kujdesin e doktor Bujar Leskajt promovohen në Vlorë dy librat e rinj të shkrimtares Vilheme Vranari Haxhiraj. Morën pjesë 10 shkrimtar dhe artist nga Vlora dhe Tirana. Mbi 40 vjet histori të një familje shqiptare në Kosovë nga Donika Gërvalla Shvarcë, vizioni im për një Shqipëri europiane nga Lulzim Basha për librin Misioni, Parathënia, veprat studimore të Mal Berishës, shtyllat vedijes historike nga profesor doktor Fatmir Terziu. Qamët dhe beteja për Janinën, tetor 1912 mars 1913 nga Gëzim Zilja në faqen 8 dhe 9. Mirë pra keni dhe shumë kritik, studime, poezi dhe proz nga autor shqiptar dhe të huaj. Shohim të përjafshmen Ex Libris, Ilia Erengburgu në Shqipëri nga Dimitër Shuteriqi. Të gjithë njerëzit e mi i autorit nga Malizi Zuvdia Hoxhiqë, një roman që komunikon me botën shqiptare nga Gzim Puka në faqen 7.
Gjëmimi i rënkimit të Margarita Xhepa së nga Enver Kushi në faqen 12. Pjetër Budi dhe poezia e kaosit nga Behar Gjoka në faqen 6. Si ta ushqesh muzën ese nga Ray Bradbury në faqen 22. Maria Antonia Braille, poetesha e parë arbëreshe dhe lirizmi i saj nga profesor Klara Kodra në faqen 22. Pa dyshim keni ende shumë për të lexuar në Ex Libris studime, kritik, poezi dhe prozë. E fundit gazet për sot është pikërisht Panorama Sport. Teuta e para, Vllaznia dhe Partizani pashën një estër barazim në Shkodër, Qinari dhe Hakaj në fund do të jemi kampion në faqen 2-3. Devi Bregu hipnotizon Laçin dhe u jep kreun Dursakëve, Martini ndeshje perfekte. Spektakël Bardhe Blu, Tirana me marshin e 5 për titullin Halili, investim kolosal, tani nuk duhet të gabojmë më. Tirana, Polonia 5-2. Opinioni për sot firmoset nga Dritan Shakoxha dhe titullohet Ne Inferiorët në faqen 24. Një tjetër opinion nga Artan Shyti, një asamblejo serioze, por turpi duhet të marë fund në faqen 9. Skënderbeu zhytë në kriz Kuksin, fitore Arte Korçarve, me sa i bën me kra në faqen po 9. Thellohet distanca, Lukaku bën ligjin, Conte, Interi pran titullit në faqen 16 dhe 17. Peshngritje, Evangeli Veli, medalje bronzi në Europian në faqen 15, Legionarët, Manaj shënon në syte Kumanit, gol dhe Uzuni në faqen 24. Kategoria e parë shfryn Breslidhja, Lush Janges me Flamurtarin në faqen 12 dhe 13. Kategoria e dytë, Butrinti fiton derbin, Sopoti dhe Shkumbini nuk falin në faqen 10 dhe 11. Topra ishte titujt kryesor të gazetave për sot.